shumë e kështë, me na po kush më dhe a zotit. Aj, se ty i bëbohat në omës e biznis e kemra. Si vallohi me dit budhi e mra me t'lija pi dhodi shuë. Si janë punët një t'mira me na po kush. Aj, se gollë, sa mësë mërzit e vishë këshyri mësë përna shëti kush. Rato. Se një me kushtet e shtira këta mo. Aj, se një gjaj se ty i bë. Qe, ku kje? Me lësh patrujt në paske nonën.